Për puthan është emision e që po arrin të bëj bashk qifte të reja për mes formatit mjaft interesant që ka. Ta shetri edicion e kreatorja emisionit Olsa Muhameti, është deklaruar që misioni i saj është të bëj bashk qifte të reja dhe të ajap mundësin të njoftohen më shumë jashtë programit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Në puntatën e kaluar të përputhën Prime, dollën qef dy prej konkurentëve më të dashur të këti edicionit, Mikela dhe Erioni. Ata kishin disa muaj që po provonin të lidheshin me njëri tjetrin, por për shkak të shumë rrethanave u desh shumë kohë për të dalë qeft jashtë programit. Pas daljes, qift ata sot po vazhdojnë të publikojnë momente shumë të bukura të natës së kaluar, ku ndër të tjera kanë postuar edhe një foto bashkë në vetur, ku po shihen mjaft të lumtur me zgjedhjen që kanë bërë.